Gjamia ikonike turke humbush me besimtar. Pos brenda dhe jashtë faltorës Fatih, muslimanët u lutën në mëngjesin e Fitr Bajramit në Istanbul. Fest kjo, që shënon edhe fundin e muajit të shenjtë Ramazanit. Se po humb tradita kësaj kremte kaq të rëndësishme për botën islame, e tha një besimtar, i cili mendon se brezi i ri nuk po e përballon dot muajin e shenjtë. Ramazani nuk është më njësoj. Ne nuk e shohim më Ramazanin e dikurshëm. Fëmijët tonë nuk do ta shohin atë kurrë, por të gjithë duhet ta përjetojmë këtë nderim, këtë gëzim të Fitr Bajramit. Pak momente paqeje në namazin e Fitr Bajramit u ndjen edhe në xhamin Al-Aqsa, në qytetin e vjetër të Jeruzalemit. Por pas lutjeve, rrokën armët e brohurit në parulla në mbështetje të Hamasit, grupit militant islamik që kontrollon rripin e Gazës. Kjo të risa shqyën flamurin izraelit në mesin e tensioneve politike dhe sulmeve ajrore ndërmjet të dyja paleve në konflikt. Që dhuna e konfliktit të përfundojnë u lutën mëngjesin e premtës edhe muslimanët sunit në Irak. Ne shpresojmë që populli irakian dhe i gjithë kombi islamik të gëzoj siguri, paqe dhe shëndet të mirë dhe me dëshirën e Zotit për t'i dhënë fund ngrindjeve dhe të gjithë llojeve të problemeve. Qofshin të gjithë mirë. Festimet zakonisht zgjasin 3 ditë. Bajrami fillon sapo të shihet hëna e re, por sekte të ndryshme nuk pajtohen për kohën e fillimit për shkak të interpretimeve të ndryshme të kalendarit islamik dhe shikimit të hënës.